U rikthyer me Studio Live dhe si çdo të mërkurë në të ditë të javës ne takojmë së bashku me një ekspert të njohur të ekonomisë, miki përhershëm i studios tonë, pasi trajtojmë dhe elaborojmë një temë shumë interesante sa i takon sferës së ekonomisë e para për këtë vit. Mirë se na erdhe zoti Fatos Çoçori. Mirë se u gjej Migena, mirë se u gjej Arber. Fatos, kënaqësi si gjithmonë, ti ke përgatitur disa tabela mjaft interesante që lidhen me çështjen e rritjes së pagave, ose ndoshta mund të jetë një indeksim. Megjithatë, para se të futemi në temë, ne kemi diskutuar bashkë javën e kaluar, që ishte java e fundit e dhjetori, dhe kemi diskutuar për atë çështje që lidhet me liberalizimin e tregut të energjisë, pati protesta nga biznesi, por pati një reflektim në minutat e fundit të qeverisë. Lajmi i mirë. Është lajmi i mirë, edhe reflektimi i menjëhershëm gjithashtu është gjë e mirë. Kjo do thotë që nuk do kemi rritje të çmimeve që lidhen me energjinë apo jo? Duke e marrë, sepse para pak minutash pam edhe kryeministrin në bisedim me qytetarët, duke e marrë për të mirë qenë atë që ai shprehu, që tha që neve do vazhdojmë të bëjmë sakrificat. Sakrificat i kemi edhe diskutuar së bashku Arber, janë migjen gjithnjë për para më shumë se sa planifikimi në buxhetin tonë të shtetit, në buxhetin e gjithëve, për të përballuar këtë krizë. Pra para shumë më tepër se sa planifikimi. 100 milion folëm, më të kujtohet Arber, euro për 3 mujorin e fundit të vitit që sapo kaloi, 100 milion euro janë për këtë 3 mujor. Madje edhe shumë më tepër sepse bëhet fjalë që kriza mund të vazhdojë deri në gjysmën e parë, deri në fund të gjysmën e parë, pra deri në fund të qershorit të këtij viti. Në këtë kuptim, të falenderoj që e bëre këtë pyetje. Qytetarët sigurisht do rinë të qetë sepse e kanë marrë, si thua, mbrojtjen nga ana e qeverisë që në shpalljen e emergjencës kombëtare të energjisë elektrike. Biznesi i vogël sigurisht e ka marrë që atëherë, edhe biznesi i mesëm dhe i madh, siç edhe e tham, nuk shef në një rritje çmimi fundor të energjisë elektrike. Pra mund të rrim të qetë në këtë fillim janari, sepse u ngritën këmbanat e alarmit, por fatmirësisht pa reflektim. Qeveria reagoi dhe ishte gjëja më e mirë edhe për atë vetë, e kemi thënë, edhe për gjithë në tjerë. Besoj se interes në fakt ka edhe tema e sotme që do të trajtojmë së bashku, pikërisht parashikimi në lidhje me rritjen e pagave në sektorin privat, zoti Çoçori. Po, doja ta theksoja pse Miguel sektorin privat, sepse neve 3/4 e ekonomisë sonë, shoqërisë sonë ne kemi të privatizuar. Dhe është gjë më natyrshme dhe shumë e mirë sepse privati është gjithnjë një hap më përpara shtetit. Dhe këtu kemi sjell disa shifra për të thënë se sa e rëndësishme është sektori privat. Pra, përveç 170.000 të punësorëve të gjithsej në shtet, ku kemi edhe policinë, ku kemi edhe arsimin, ku kemi edhe shëndetësinë, ku kemi edhe ushtrinë, të gjithë situatë së bashku janë kaq të punësuar. Kemi të punësuar në privat që duke marrë thjesht vetëm në qytet, kemi një shifër gati 3 herë, 4 herë më të madhe, dhe të vetë punësuar në edim në bujësi, sërish është 40% e gjithë fuqisë sonë të punës. Kemi të papunë ende, e dim që është një plagë e fortë e jona, por i dham të shifra urdhro Arber. Po, jo, do të të pyes, rritja e pagave që ti ke parashikuar të bëhet, mund të jetë indeksim apo rritje faktike, pra do ndodhi? Kjo është një pyetje e bukur, të falenderoj, nuk është thjesht indeksim, sepse nëse do të shikojmë pastaj edhe në tabelat e tjera, tu kemi mbi 1.280.000 të punësuar dhe të vetë punësuar, pra është tregu jon i punës, Miguel. Dhe nëse regjia ndihmon me tabelën e dytë që kemi përgatitur, do të shikojmë se ku realisht mund të rriten këto paga për te indeksimit, sepse me të drejtë Arbri pikërisht theksoi atë që indeksim është Miguel kur për shembull ke inflacionin 3.1, sa është në dolin në nëndor të vitit të kaluar, ti mesataren e këtij inflacioni që ishte diku 2.4, 2.5% për vitin e kaluar e indekson, e shton rrogën e gjithë cilit prej nesh për vitin e ardhshëm për të përballuar pikërisht këtë efektin e inflacionit. Zëre se ke shtuar hiq, sepse është çështimi mesatar i çmimeve. Ne shikojmë këtu që rritet, nëse shikon Arber, janë 6, minimalja, mesatarja 10, deri edhe në 15% në tërësi në tregun e punës e theksoj privat. Pse? Sepse shteti, qeveria e ka thënë se çfarë do rrisi. Ne e dim të gjithë që do rriten pagat e arsimtarëve, pagat e mësuesve dhe mjekëve, dhe i din këto kategori që do rriten. Por pikpyetja e madhe është sektori privat. Ajo që thamë që është 3 herë më shumë edhe në nivel të punësuarve, po edhe nivelet e pagave ne i dim gjithnjë që sektori privat Miguel mesatarisht i ka pak më të larta se sa ai shtetor. Pra jemi me një lajm pozitiv për këtë vit, Fatos, a? Mendoj se po. E mbyllim me një po themi parashikim pak të zymt 2021, tani po vim me lajm të mirë. Dalemi pak edhe në detaje tek tabela që vjen, mos gaboj. Po, sepse kemi detajuar
aty ku mendohet që do rritet më shumë. Kam edhe një pyetje të bukur për ty, falni, kam një pyetje të bukur për ty Fatos, ti nuk e ke parashikuar për do ta bëj unë një pyetje. E kaloj. Me shumë kënaqësi e pres, të pyetjet të gjithë i bën pyetjet e thella dhe ja vlen për çdo njeri që na ndjek, qytetari që na ndjek që të realisht ta kuptoj. E kemi titulluar, Miguel, sa dhe pse do i rris pagat sektori privat këtë vit. E shikojmë, mund të t'i themi, paga neto, kemi një sqarim, është paga që gjithnjë të del domethënë parat që të ngelin në xhep, pasi shteti merr pjesën e tij, pra mban përqindjen e fitimit mbi të ardhurat personale, që në këtë rast është mbi rrogën, dhe mban edhe sigurimet shoqërore dhe shëndetësore. Po. Për të ndalur tek pagat e urta, duke parë dhe treguesit, në fakt kemi fasoneri, ndërtim, hoteleri, shitje me pakicë, kasa, roje të tjera. Po, janë disa kategori ku zakonisht pagat janë për shkak të mungesës së specializimit më të ulta. Deri në 30.000 lekë, pak deri më 5 janar 2000. Deri tani që flasim, po ne dim që për shkak edhe të asaj vendimit të qeverisë për t'i rritur pagën minimale, ne e kemi gjatë këtij viti, kuptohet që do të jetë një pagë më e rritur. Nga 35.000 deri në 40.000 lekë. Po, dhe nëse e shikojmë, aty kemi cilësuar që ka disa profesione, Miguel, që ende aplikojnë pagën e vjetër minimale, sidomos në zonat e thella, 250-260.000 lekë të vjetra për muaj. Por do jetë me detyrim duke filluar ndoshta nga janari e tutje, mos gaboj. Do të jetë me detyrim, mund të ndodhë edhe ai fenomen që nganjëherë është pak i shëmtuar dhe ne e dimë që e deklaron sigur e merr aq qytetarin, ndërkohë që realisht një pjesë pastaj të pagës e ka në të zezë. Urojmë të ketë sa më pak nga këto dhe varet shumë. Ti parashikon Fatos, me sa po shikoj rritje të pagave në ndërtim, hoteleri, shitje me pakicë, kasa. Ndalemi pak te ndërtimi. Beson që do të jetë një boom siç ka qenë gjatë këtij viti? Mendoj se ndërtimi do vazhdoj fort. Pse do vazhdoj fort? Së pari kemi harxhet edhe ndërtimin që po bëhet për rindërtimin. Pra për pjesën e të gjitha atyre apartamenteve dhe pallateve që si thua që rindërtojnë për shkak të tërmetit. Kjo do të vazhdojë. Ne e dim që paratë e qeverisë janë aty, e dim që kemi edhe donator dhe donacione të huaja, kështu që aty realisht aktiviteti i ndërtimit do të vijojë fort. Dim gjithashtu që edhe vetë biznesi privat do të ndërtojë. Pra, kemi shumë nga qytetet tona kryesore, duke përfshirë në rast par Tiranën, po kemi edhe Durrësin, kemi Vlorën, kemi Fierin, Sarandën, ku leje ndërtimi janë dhënë. Pra, leje të reja ndërtimi. Janë ndoshta me qindra mira metra katror ndërtimet të reja. Dhe këto e garantojnë që ndërtimi i arbër do vijojë me të njëjtin ritëm, në mos pak edhe më mirë se sa që ishte në 2021. Për të vijuar në mëtej me pagat e mesme, të cilat neto janë nga 50.000 deri në 60.000 lekë, e ndërsa parashikohet që për gjatë të vitit të shkojnë deri në 72.000. Do jenë në rritje. Pra mesatarisht kemi 6 deri në 15% më shumë në 2021. Pse? Bëhet janë kryesisht për specialist financet, marketingu, teknik mesëm e tjerë. Sepse vetë tregu i punës kërkon. Në radhë parë ke presionin e pjesës së shtetit, dhe pjesa e shtetit ka të bëjë në radhë parë për ata që do u rrisi shumë fort, që janë në mjekësi dhe në arsim, ke edhe vetë tregun privat i cili priret të shtoj nivelin e pagës. Pse do të shtoj këtë nivel pagë? Ka arsye sepse përveç inflacionit të rritur, do kesh rritje shumë të fortë të çmimeve, të shërbimeve dhe të produkteve të tjera. E kemi parë që ky inflacion i importuar situash ndikon tek ne. Në 2.8%. Po. Është pjesa e asaj që e quhen me të drejtë arbër indeksim, por krahas saj ke inerci të rritjes së pagës në këto ndërkohë pagat e larta, flasim për specialist bankar, drejtues përgjegjës, specialist IT. Pra shikojmë edhe këtu një rritje Fatos. Po, edhe mendohet, si thua, është aktualisht deri në 120.000 lekë. Institutet private e thonë që flamurin, si thua, të rritjeve të forta, do me thënë se të pagave do ta marrë sektori i IT-s, dhe është më së e kuptueshme. Dua të bëj një pyetje Fatos në total të gjithë kësaj që ti ke përgatitur, që janë padyshim me mjaft interes dhe është një lajm pozitiv në fund të ditës. Ashtu është. Metodologjia që ke ndjekur për të dalë në këtë konkluzion. Prandaj kemi vënë burimet, janë në radhë parë tregu i punës që matet nga Instat. Pra kemi shifrat që publikohen, Instituti Kombëtar i Statistikave Miguel. Nga ana tjetër janë dhe disa institute kërkimi private që çfarë shikojnë këto? Shikojnë më tepër kërkesën për krah të lirë ose të ri pune. Këta bëjnë këtë që duke parë se ku është kërkesa,
është një mekanizëm I thjesht tregu Arber ti e kupton shumë mirë, edhe Migena, kur të rritet kërkesa për diçka, ti për ta përballuar këtë kërkesë do rrisësh edhe pagën në mënyrë që ta marrësh atë. Pra rritja e kërkesës për këto vende pune, në radhë parë IT-n e kemi thënë, por edhe për specialistët që kemi përmendur, nga krau tjetër do të çojë se s'bën në një rritje disi deri diku të ndjeshme të pagës. Unë do të bëja të pyetje që thash pak më parë. Patjetër. Media nuk e ke përfshirë. Do ketë rritje rrogash për media. Edhe për e kam në për batut, po pse jo? Jo. Me ato publikime që ndodhen thuaj. E para është transparenca e plot, sepse më përpara mendoj që rrogat e pjesës më të madhe të gazetarëve, të punojësve të mediave, Arber do të ishin diçka më mirë se sa çupasë sa realisht janë. Janë vërtet për disa në nivele mjerane, dhe kjo është edhe një, si thua, presion pozitiv me publikimin, gjë e mirë tek e keqja e madhe që na ra, sepse dimë që, si thua, është në atë parë pagat e gazetarëve, te cili nivel mund t'i rendisim? Gjithnjëri jemi dalim pak nga tema. Jemi te pagat e mesme gazetare. Jemi tek pagat e mesme, sepse shumica. Nuk ke pak gazetari, le të themi nën 50.000, 60.000 lekë të reja neto, flasim gjithnjëri, sepse qofse fusim edhe pjesën e tatimeve gjëra, pastaj jemi diku ke 700.000 lekë, flasim kështu. Dhe te njëjti nivel mund të fusim edhe pagën e teknikëve, regjisorëve, transmetimi. Jo, sepse mesatarisht gjithnjë në nivel teknik, të teknikëve të televizioneve, është një pak më e ulët se sa gazetari. Praktikisht prevalon paga e atij që bën produktin televiziv dhe të informacionit, që është paga e gazetarit. Por, e dim fare mirë hendekun e jashtëzakonshëm që kanë disa paga të atyre që quhen gazetar elite, dhe këtu kemi realisht, si thua atë merakun të quajmë në thojza social, dhe ndjeshmërinë e qytetarëve që janë paga pak shumë më tepër të inflamuar se sa çmeritonin të ishin. Dhe këtu kemi pastaj edhe ato konfliktet e interesit që ti di fare mirë Arber, se një nga këta të ashtu quajtur, nuk do t'i quaj gazetarët mirë fillë, sinqerisht Migena, kanë edhe janë antar bordesh, ka një konflikt I hapur interesit, ti jesh ti që mendon se je bartës I fjalës së lirë, je bartës I interesit publik të qytetarit, ti jetë njëkohësisht dhe të marrësh para çdo muaj si antar I një bordi të një institucioni shtetëror. Apo akoma edhe më keq, në ndikimin e shtetit, ti të marrësh edhe pak nga një institucion privat, por që do t'i bëj qefin një, le të themi, struktura apo njëshi ta kalojmë se pyeta edhe për batut po edhe ne hapëm atë kutinë tonë se regjia kishte mjaft interes, prandaj nuk po ndihesha dhe lash regjinta dëgjonte mjaft interes këtë çështje. Kemi edhe një tabelë tjetër mos gabon. Ne kemi për sa I sigurt është në fakt kjo rritje e pagave në sektorin privat, kur do të nis ajo, sa do të jetë, por sigurisht duke patur parasysh edhe se ku do të gjenden parat për të siguruar edhe rritjen e pagave. Pyetja vërtet në gjendje kryesore, domethënë, ore kemi gjithë këto rritje ose planifikojmë, parashikojmë gjithë të rritje. Janë në nivele 10 milion euro. Kush do t'i përballojë? Dhe këtu në radhë parë përpiqemi të japim përgjigje kur. Pra, këto paga do të rriten me një herë nga tani ditët e para të janarit dhe realisht një pjesë jo më e madhe e rritjeve të pagave Arber në sektorin privat do të ndodhë gjatë 3 muajit të parë. Do mos mendojmë se u bë detikos dhe tani të gjithë do marrin një pagë ndjeshëm 6-15% sa I tham përqindjet më të lartë duke punuar në privat. Jo, kjo nuk do të ndodhë, sepse nuk janë edhe mjetet burimet financiare edhe po u çmend në kuptimin pozitiv pronari dhe I rritin me njëherë pagat. Ndërkohë që rritja realisht e ndjeshme do të fillojë nga muajt prill, maj, qershor. Pse? Se në atë kohë rigjallërohet sektori jon lokomotiv I turizmit. E them me shumë saktësi edhe në kohë Migen, realisht pse? Sepse në këtë kohë të gjithë ata që janë operator turistik përqendrohet vëmendje tek ata. Këta do t'i shërbejnë turistëve, qoftë të huaj, qoftë vendas. Dhe këta realisht kanë qenë keq trajtuar, me fjalën më të plotë si thua, kanë qenë edhe duke mos punuar fare gjatë 2020-s, ne I dim gjithë të sektorit. Kështu që tani çdo pronar, resorti turistik, hoteli, moteli, restoranti turistik, do të shikoj t'i mbajë këta njerëz. Edhe është I detyruar që të rrisë trajtimin financiar të tyre. Në këtë kuptim, kjo është logjika pas parashikimit që rrogat në këto sektor
do të rriten. Po, shef rushi thonë populli edhe piqet. Do sektorët e tjerë. Kështu që sektorët e tjerë pikërisht nga kjo driving force që thuhet në gjuhën kërkojndjesë, përdora ekonomike, teknike angleze, pra realisht lokomotiva që është sektori i turizmit do t'i çojë gjatë vjeshtës dhe gjatë dimrit të 2022-shit edhe sektorë të tjerë që të fillojnë të rrisin dhe ato për shkak të konkurrencës. Një pyetje Fatos, ta bëjmë dhe pak më ndryshe diskutimin. A ka rrezik që kjo të mos ndodhi dhe pse? Ta bëjmë pak më ndryshe diskutimin. Shumë e drejtë. Është pyetja e avokatit të djallit dhe më pëlqen, falenderoj. Pse? Pse ka rrezik të mos ndodhi? Rrezik pozitiv quhet kjo. Gjithmonë. Ka rrezik të mos ndodhin për dy arsye. E para, ne do kemi rritje ekonomike. Ore, edhe sigur urojmë jo kur që kemi protesta pas protesta. Ditë protestash për shkak të arsyeve politike, politikës pa bukë të konfliktualitetit. Nuk është se kemi patur dhe më përpara. Po sërisht, motorët që na japin më shumë para për këtë vit, që janë rindërtimi, që janë turizmi që e përmendim me drejt Migena, janë aty arbër. Kështu që duam s'duam, do digjen goma, do idhen edhe shashka, nëse se ju parashikoni këtë situatë turbullirash me nuk e parashikojmë, por për të përgjigjur pyetjes mund të ndodhë. Të tillë, jo, ka të drejtë arbëri, sepse realisht duhet parë edhe më rastin më i keq. Në ekonomi llogaritën të gjitha. Është ajo që quhet riski i kalkuluar, riski i llogaritur. Kështu që rrezikun. Ky rrezik është pikërisht kjo, që neve të kemi një situatë për fat të keq, domethënë artificiale, shumë të tensionuar politike, edhe pse nuk është vit zgjedhor, edhe pse nuk kemi arsye realisht me bojish pa pas pulë, i thon kësaj domethënë. Dhe sërish prapë do ketë një rritje ekonomike. Do jetë më e pakët arbër me këto trazira, me këto gjëra, sepse biznesi do fillojë të stepet, por sërish do ketë rritje ekonomike. Po patë rritje ekonomike, ti je i bindur ne si ekonomist, ta themi domethënë me plot fytyrën edhe zërin, ke edhe rritje pagash. Mund të jetë pak më e pakët se sa entuziazmi i fillimit që po flasim tashti, por aty do jetë. Ndoshta pikërisht në atë periudhën kur turizmi do japi një realisht një të shtyrë shumë të mirë pozitive ekonomisë. Na ilumino pak, ku do ngjenden këto parat për cilat ne folëm sipas parashikimeve do të ketë rritje dhe të gjithë mirë presë. Duket cinike, por burimi kryesor Migen është rritja e çmimeve. Pra do kemi rritje të çmimit të shërbimeve. Një hidraulik do ta paguajmë më tepër se sa që kemi paguar në 2021-shin, po ashtu një teknik të elektricitetit. Pra, duke filluar nga profesionet e lira, duke filluar edhe nga ato që tham teknik të mesën, të gjithë këta do ta paguajmë diçka më shumë. Pse? E para është inflacioni, që kemi të importuar. E dyta është fakti që nuk i gjen dot kollaj, sepse tani hidraulikut ka ikur në Gjermani, mos haro, domethënë këto profesionet, teknicienët po të shterojnë. Më përpara në lagje ne kishim një listë me 6-7 teknikë elektricist, hidraulik, e për çfarë do lloji ashtu. Tani nuk i ke më, ose kishe me numër më shumë, tani nuk i ke më. Po ashtu nuk ke më mjek, po ashtu nuk ke më infermiere me radhë. Pra, për shkak se nuk janë shumë dhe kërkesa për ta është vetëm në rritje, Migen, është raporti kërkesë-ofertë, do ta paguash edhe 5%, edhe 10%, edhe 15% këtë shërbim. O ha të supë, thot latini, o kërcen nga dritarja. Ne s'duam të kërcen nga dritarja, se humbim shumë më tepër dhe do paguajmë më shtrenjtë. Kjo çmimi i rritur bën që edhe pagat të kenë paran, si thuash, sepse edhe fitimi i vetë tregtarëve që i shesin këto shërbime, i prodhuesve është pak më i lartë dhe ja lejojnë vetes që të rrisin dhe pagat. Nuk e përmendëm edhe faktorin Covid. Beson që do ketë ndikim në rritjen ekonomike që është parashikuar për këtë vit, apo ka një lloj zbehje dhe ekonomia po ecën, pavarësisht Covidit dhe pandemisë, që duhet thënë është në çdo vend të botës. Është pyetje e bukur, falenderoj. Realisht Covidi është ajo si punë e një bombe që nuk e shef, je në anije, ti që e dursa ke di mirë, je në situash me një bark, por ama bombën minën lundruese e ke aty. Kështu është dhe Covidi për 2022. Pra, ende nuk dim se si do shkojë situata me pandeminë. Dim diçka që nga gjithë virologët tanë më të mirë dhe i kemi të mrekullueshëm realisht, shumë të përgatitur, po mendohet që aty nga tremëjori i dytë, po pas tremëjorit të parë të këtij viti i arbër, të jemi shumë të çliruar me shumë më pak rrezik se sa që kemi qenë edhe në 2020 ishte viti pamundur, po edhe në 2021. Në këtë kuptim, kjo minë vagante, pra kjo minë lundruese,
ndoshta do ketë më pak mundësi të na bëj dëm dhe të na japi pasiguritë për të rrezikuar rritjen tonë ekonomike. Edhe rritjen e pagave. Për të po flas. Dua të pyes pak, ndoshta jemi në fund të bisedës, për çështjet të energjetikës. Situata energjetike në Kosovë vjen të mbetet problematike. Si ke parë këto zhvillime? Cekëm edhe një afër pak, kjo është e vërtetë. Si shikon këto zhvillime? Po merren masat e duhura, duket pak e bllokuar qeveria Kurti për të marrë masa për të dalë nga kjo situatë. Nuk e kishte parashikuar, e thamë edhe një javë përpara. Pra, realisht u ndodhën pranë një situate që nuk e kishin menduar se do të u ndodhte. Bën mirë që reaguan fort, bën mirë që shpallën emergjencën, kjo ishte veprimi më i mirë që duhet bërë dhe bën. Nuk e se kanë shumë burime nga buxheti i tyre i shtetit, ndihma e qeverisë së Shqipërisë ishte shumë e mirë pritur edhe ata e vlerësuan. Çfarë duhet të bëjnë është të shikojnë edhe donatorët, sepse kanë donatorë. Kosova ka partner ndërkombëtar, në mënyrë sidomos Bankën Botërore kanë fjalën, që ato projekte që më përpara kanë qenë dhe jo shumë entuziast për reformimin e sistemit të tyre energjetik, tani realisht po hapin kanatët. Domethënë nuk ka më deriçk edhe me ato pasionet nacionalisti që ne i dim për fat keq nga njëherë lundron. Madje edhe ministri aktuale e energjetikës në Kosovë ka protestuar në kohën kur fol për Kosova C, pra termocentrali i ri. Dhe tani koha vjen. Pra këto protesta nuk kanë më vend për të qëndruar, nuk pinë më ujë, dhe qeveria e Kosovës, pranë këtij realiteti të ri, shumë të vështirë për të, duhet të jetë më realiste e mundshme. Ti mirëpresi të gjitha ato që si thua një moment u ka thënë jo prit sepse duhet ta mendoj, nuk është koha, është realisht jo koha, po ka kaluar ajo kohë, si thua sa më herë, sa më shpejt, aq më mirë të veproj. Vetëm në këtë mënyrë Arbër mund të ketë një dritë në fund të tunelit. Për momentin ajo ende nuk e ka parë qartë se ku është drita. Drita e vërtetë është reformimi i plot i sistemit të saj energjetik. Duhet të shkoj realisht e bindur që vetëm kjo mund të thithi para donatorësh dhe ka nevojë urgjente për para donatorësh. Nga nevoja ndonjëherë të bën të zgjuar vetiu, kuptimin të hap syt, të bën të mençur. Uroj realisht që nevoja e madhe që ka ta mundsoj qeverinë e Kosovës të bëjë hapat e dur. Dhe një pyetje tjetër, Shqipëria si paraqitet në lidhje me krizën energjetike? Duket që janë parametra të qëndrueshëm, situata duket mirë në kaskadat tona, rreshtet të dëndura shiu, dëbore gjithashtu që kur pritet të shkrinë, të arrisin gjithashtu nivelin. Pra, mund të themi që e kemi kaluar pjesën më të rrezikshme fatos apo janari shkurti mund sjellin prapë thatësira dhe nuk e di më çfarë na. Janari shkurti do ta tregoj realisht. Këto 2 muaj do jenë vendimtar. Neve shumë shpejt në ndodh në sport, sidomos në futboll, arrim një rezultat të mirë dhe themi do kapim majat. Nuk duhet të gënjehemi me çfarë realisht arritëm të përballojmë në këto 3 muaj. Sepse është e paparashikueshme. Realisht. Domethënë entuziazmi i tepërt Migen është vrasës. Është vërtet vrasës dhe serial nganjëherë sepse na ndodh shpesh kështu që entuziazmohemi, themi e kaluam, dhe pastaj ndodhemi prapë në krizë. Neve nuk e kemi kaluar krizën dhe emergjencën energjetike. Duhet të jemi shumë të qartë për këtë. Realisht, çfarë ti the, fjala magjike aty është bora, sepse shiu nuk ta jep shkrirja që në pranverë. Në rast se do kesh rreshje të dëndura në janar, tani, dhe në shkurt, në zonat malore që furnizojnë bazenet kryesore të ande nga prodhohet energjia jonë elektrike që është hidrocentralet, bazenet e hidrocentraleve, pra realisht mund ta kalojmë këtë gjendje. Por nuk e kemi kaluar akoma dhe duhet bërë shumë kujdes me çfarë? Me menaxhimin e mirë, me një korçillë të atyre pak rezervave që kemi. Ujë që të derdhet kot në bazenet tona nuk duhet të dëgjojmë më. Realisht është e pafashme, është krim energjetik. Dhe qeveria duhet realisht të bënte, jo në kuptimin e keq fjalës, disa koka turku, në kuptimin që dikujt ti thoshte që ke bërë këtë dhe duhet ta paguash. Si ta paguash? Jo për të futur në burg, jo, po të paktën të jetë përgjegjësia dhe materiale. Për shkak të ineficiencës tënde, papërgjegjshmërisë tënde, ti duhet ta paguash me 1 rrok, 2 rrok, 10 rroka pse. Dolëm pak nga tema fatos, sepse ti kishe përgatitur këtë tabela mjaft interesante, por dua të pyes prapë te energjia, sepse është sfida kryesore ashtu. Është sfida kryesore. Skavica. Një nga projektet madhore që thuhet do të japi fund problemeve të energjisë në Shqipëri. Çfarë pritet të sjellë? Skavica të gjumë 60 vjetë, që në 1961 ishte projektuar. Erdhi momenti që investitor shumë të rëndësishëm, në atë part qeveria federale amerikane, por edhe Betel është gjigant
energjetik në atë parë, por ne njohim shumë për krahun e ndërtimit të autostradave, se e ka bërë edhe një pjesë të madhe të rrugës së Kombit. Ndërkohë, dim fare mirë që Betel është një gjigant serioz. Kur thot që ai do t'i gjej parat, do t'i gjej parat. Ai kërkon në radhë parë vëmendjen maksimale të qeverisë sonë që të respektojë të gjitha ato marrëveshje paraprake që janë bërë, pra marrëveshje mirë kuptimi, dhe të arrihet momenti kur realisht të hidhet tulla e parë, njësoj siç pam tullën e parë në nëndor të vitit të kaluar me aeroportin e Vlorës. Kjo skavica është realisht, si thuaç, unë si ekonomist, ta them me shumë sinqeritet, do performoj gjithë sistemi jonë 20% më mirë, në nuk është pak, është në nivel të 250-280 milion eurove më shumë do t'japin të gjitha hidroqentare që kemi tani, për shkak se do t'jetë skavica, dhe sa më shpejt filloj arbër, aq më mirë është. Ne duhet ta dimë që 2-3 vjet zgjat një vepër e tillë gjigante. Më e pakta. Por ajo na jep sigurinë që nuk do kemi më kur kriza energjetike, sa do të shkojë çmimi, le të 10 fishohet çmimi që edhe tani është ende çmendurisht shumë i lartë në tregjet ndërkombëtare, skavica të siguron çfarë? 20% më shumë prodhim me kapacitetet që ke, plus faktin që si do të vjeri shiu pak shumë, ajo ujin që e mbledh nga gjithë sistemi ta bën dritë dhe jo ta derdh në formën e përmbytjeve nga njëherë. Megjithatë, zoti Çoçori, ne kemi trajtuar edhe më herët, por një investim madhor që pritet të nisë që prej këtij viti, madje në muajin mars, siç është nënvizuar, është edhe Porti i Durrësit, giganti ekonomik në sektorin konflikt mrekullueshëm pozitiv interesi, dhe kemi thënë edhe nuk është hera e parë që përmendim igen. Ta një fjalë të bukur Arbri edhe jamën e kaluar kur folëm lidhur me mundësitë që të jepet si ajo babagjyshi viti 3 një moment si thua pozitiv për këtë, tani ti e përmende që realisht në 3 muajin e parë të këtij viti do të jetë diçka më konkrete. Urojmë të gjithë të jetë, sepse ai njeri është njeri i projekteve të pamundura, flasim gjithnjë për Alabarin, pra për këtë investues që ka bërë gjysmën e Dubait. Po. E ka ndërtuar realisht. Edhe në Serbi janë prezent gjithashtu, pra janë futur dhe në rajon. Po në Serbi të bëri mollin më të madh të Ballkanit. Vetëm qendra tregtare që ta. Qendra tregtare më e madhe e Ballkanit është në Beograd. Po. Dhe e bëri brenda sa? Brenda 7 muajsh, por ndërkohë vetë qeveria serbe për shkaqe të ndryshme e kishte bllokuar për 4 vjet. Në 2016 e ka paraqitur Alabar si projekt. Pra varet shumë edhe nga qeveria si do të veprojë, sa pozitive do jetë. Prandaj nuk do lodhem kur në bisedat që më jepni juve rastin dhe ju falenderoj, edhe për këtë vit të them qeverisë së vendit tim dhe tuaj të bashkë. Shiko, mos u lodh kur të marrin telefon, sa bëri jetën si thua jo duke janë nxjerr, por në mënyrë pozitive, kur do vish, sa do investosh, sepse ai është tip që po i ndete xanc që themi ne në kuptimin, po ju ngjite, ju bëre rollet pozitivisht, ai ta realizon rregullim. Për të vetur te Durrësi, po. Arbër, e di pse para sa i kanë përshkruar. Domethënë rrjetet e mëdha. Po, zotë Çoçori, sepse pas atij emisioni kam komentuar shumë, po debatuar shumë qoftë edhe me rrethin që na shoqëron. Me dursakët e interesuar, mund ta thuash trotë, nuk është nuk e besojnë, domethënë që ai është një projekt kanë të drejtë të jenë mos besues, sepse është kaq e bukur sa thot latini është e pamundur të jetë e vërtetë. Por realisht ai ka bërë këto gjëra. Në atë parë diet Dubai me mollin më të madh të botës, pra me qendrën tregtare më të madhe të botës, kemi qendrën tregtare më të madhe të Ballkanit për duarve të tij, pse të mos jetë porti turistik më i bukur dhe më të rrjeqës i Evropës në Durrësin tënd dhe Dhe tha zoti Alabar tha që do t'ja kalojmë edhe Monakos, tha, të shpresojmë shumë sepse Shqipëria ka nevojë ndoshta për këto porte kaq të rëndësishme. Erdhëm në fund të bisedës tonë, fatos falenderojmë si gjithmonë. Faleminderit juve për ftesën, për mirëkuptimin dhe për gjithçka kemi folur deri tani. Të mërkurin që vjen apo jo? Patjetër.